1 dhe Prishtina Gjilani 0-0 dueli në Gjilan. Gjithnjë Bejtullaj me këtë goditje. Vazhdon aksioni i Dritës, më pas largohet rreziku nga zona mysafire. Çfarë mundësi e mirë ishte kjo për vendasit. Zidane, mundësia për Dritën. Në monitorin e VAR-it, u rrëzua Shehi. Dhe është penalti, të nderuar shikues. Besnik Krasniqi, saktë është 1-0. Minuta 33, Drita krijon epërsinë. Ja, goditja. Shohim atje, tollovi e krijuar dhe 2-0. Mirëpo, goli është anuluar. I pavlefshëm shënimi i Kristan Abazajt. Tani po shohim mundësinë për Dritën Kristal Abazaj. Jashtë përfundon goditja. Konjufca, vjen ndërhyrja e Brojës. Nuk përdor dhe është ndërhyrja e parregullt nga Besnik Krasniqi. Të shohim edhe njëherë. Kartoni i kuq do të jetë për Besnik Krasniqin. Përballja me Prishtinën. Ja kjo goditje! Rrezikojnë seriosisht mysafirët. Pasimi në qendër, vjen goditja nga Limaj. Pret Qoriq. Mundësia për Llapin, vjen krosimi. Edhe një tjetër goditje. Provoi Shabani. Mbyll gjithçka, Burim Jamurataj, mbyllet dueli. Drita Llapi, 1-0 fitore e vendasve me golin e realizuar nga Besnik Krasniqi.